Bashkia e Tiranës zhvillon takimin e parë me grupet e interesit për planin urbanistik. Në takim merrin pjesë kryetarët e njësive vendore, përfaqësues e shoqatave të ndërtuesve dhe ambientalist. Agjencia shtetërore japoneze JICA, e cila po merret me studimin e këtij plani, prezantoi punën e bërë deri më tani. Qeveria japoneze ka dhënë një fond prej 65 milionë eurosh për ndërtimin e sistemit të kanalizimit të kryeqytetit. Kryetari i bashkisë Lulzim Basha u shpreh se plani urbanistik do t'u japë përgjigje sfidave me të cilat përballet sot Tirana, e se zgjidh përfundimisht problemin e menaxhimit të mbetjeve të ngurta dhe atë të trafikut. A do të fillojmë pra sa më shpejt mbledhjen e diferencuar, vetëm apo me partneritet? A do të ndërtojmë një landfill të ri, përderisa kushtet tek ai sharrës nuk kanë më shumë, nuk garantojnë më shumë se 3-5 vjet jetëgjatësi? Apo do të synojmë teknologjinë waste to energy, që është teknologjia e fundit që Bashkimi Evropian rekomandon, por natyrisht që vjen me një faturë financiare. Pyetje të tjera do të parashtrohen për sistemin e kanalizimit dhe kullimit, ku qeveria japoneze po kontribon me 65 milion euro për rindërtimin e sistemit të kanalizimeve të Tiranës. Kryebashkiaku theksoi se nuk do të lejohet askush që të përfitojë nga hapësira publike, e se do të ketë kritere të rrepta për ndërtimet. Parimet e zhvillimit të harmonizuar të pronës, me respekt plot ndaj pronës private, por duke synuar zgjerimin e hapësirave publike, do të aplikohen tërsisht në çdo faqe dhe në çdo nivel të këtij plani. Në përfundim të procesi, do të jetë pamundur për këdo që të ndërtoj duke shkelur qoftë një kriter mjedisor. Dhe askush nuk do të mund të kishë përdor hapësirën private për të shkelur interesat publike mjedisore, pra cilësinë e jetës së qytetarëve tanë. Agjencia japoneze JICA po merret me fazën e parë të studimeve, ndërkohë që për hartimin e planit urbanistik, Basha bëri të ditur se do të merren parasysh të gjitha sugjerimet e grupeve të interesit.